Mirëmbrëma të gjithëve dhe mirë se vini në minutat e këtij emisioni të përjavshëm sportiv këtu në Radio Televizionin Adrianet. Futbolli do të jetë kryefjala e emisionit të sotëm, ku sigurisht në qendër do të jetë java e 26 e Superligës me rezultatet që dha. Normalisht në qendër dhe pjesën më të madhe të bisedës do ta zërë Teuta, ku do të flasim për situatën që po kalon kjo skuadër, sidomos pas humbjes së fundit në Fier. Për këtë temë në studio kam të ftuar Jonjan Hoxhën, specialist futbolli dhe njëkohësisht delegat i Federatës Shqiptare të Futbollit, i cili ndjek dhe aktivitetet e grup moshave për zyrën rajonale të Durrësit. Mirëmbrëma Joni dhe mirëseret në studio. Mirëmbrëma ju dhe faleminderit për ftesën. Si dhe dy kolegët e mi gazetar Jeton Rexhmati dhe Leonida Musaj. Mirëmbrëma. Mirëmbrëma. Dhe ju falenderoj që jeni sonte me mua në studio. Atëherë Jeton, mbas shumë javësh Kuksi lëshon komandën e Superligës duke ja lënë vendin Skënderbeut, i cili duket se i ka ndezur mirë motorët. Si e shikoni këtë rokat në kreun e renditjes? Po të shikojmë tabelën, rikthehemi në kampionatin e kaluar me Skënderbeun në krye dhe Kuksin që e ndjek. Mbas shumë javësh Skënderbeu rimer kreun, merr kreun domethënë kreun e tabelës. Një ndeshje të vështirë në Vlorë, ku kishte shumë vite që nuk fitonte në transfert në Vlenjate, ndërsa Kuksi humbet me Tiranën në ndeshjen që zhvillon në stadiumin Niko Dovana të Durrësit. Ishin dy ndeshje të masë të vështira dhe të shumë të rëndësishme për secilin nga ekipet. Ajo që përfitoi ishte Skënderbeu me fitoren në ritëm në Vlorë, ndërsa Kuksi me një lojë jo shumë bindëse dhe me një Tiranë që kërkoi shumë golin dhe kërkoi shumë fitoren që bëri këtë rokat të dy ekipeve, Kuksit dhe Skënderbeut. Besoj që do jetë shumë për shumë e vështirë për të paktën tre ekipet e para, nuk po vus në valle Partizanin, Skënderbeun, Kuksin dhe Tiranën. Kampionati që gjatë mund ndodhë diçka deri në fund. Por që besoj ngelet mes këtyre tre ekipeve. Dhe me Skënderbeun favorite, pasi është njëjtë ekip që filloi kampionatin vjet dhe është ekipi që në javët e fundit ka pasur paraqitjen më të mirë në kampionat. Leonida, tashmë kampionati një javë përpara mbylljes së fazës së tretë, tashmë ka marrë një ristrukturim tjetër, do thoja. Kemi tre skuadra disi të shkëputura në luftën për kreun e renditjes, Partizani disi më në hije, po tashmë rrezikon dhe ndjen afrimin e Laçit, i cili ka një ecuri të jashtëzakonshme, sidomos në këtë fazë të tretë. Dy skuadra, si Flamurtari dhe Vllaznia, të cilat janë në pozita 8 komode, dhe tre skuadra në fund, Elbasani i fundit, Apollonia e para fundit dhe Teuta, të cilat do të luftojnë në javët e mbetura për të shpëtuar rënies nga kategoria. Unë mendoj se ka ardhur momenti për të parë futboll të pastër tashmë, sepse deri tani më deri në këtë pikë kampionatit kemi parë që kemi parë ndeshje në të ndryshme të estradës fushën lojës, por kush folur edhe për trukime nga të ndryshme, qoftë për ekipin e Teutës, qoftë për ekipin e Flamurtarit, qoftë për ekipin e Laçit, qoftë për ekipin e Vllaznisë. Po të thuj se gjitha ekipet janë poshtë 5-6 në tabelën e klasifikimit, ka patur luhati dhe ka patur probleme të tilla, domethënë. Gjithsesi ka ardhur momenti pra për të parë futbollin e pastër, sepse të gjitha skuadrat të 10 janë në superiore, të 10 kanë pretendimet e tyre tashmë, sepse pavarësisht se Laçi, Flamurtari dhe Vllaznia janë në pozita komode, nuk do doni që të lëshonin vendin njëra tjetrës. Ndërkohë që për sa i përket treshës së fundit, tashmë me humbjen e fundit në Fier, Teuta është futur binçëm në valle tashmë për mbjetesë së bashku me Apollonin dhe Elbasanin. Janë tre skuadra të cilat janë më të ekspozuara tashmë pas asaj humbje që psuan 10 ditë detit në stadiumin Lorin Papuçiu të qytetit të Fierit, por sa i përket kreut të kampionatit, tashmë është faza vendimtare. Ndahen objektivat, madje objektivat e skuadrave janë, po tashmë do të ndahen përfundimisht se si do të pozicionohet në fund kampionatit. Janë edhe 9 ndeshje për të luajtur. Nuk janë shumë. Tashmë duhet të mbajnë rastet. Po, edhe 10 ndeshje. Edhe 10 ndeshje, nuk përfshin edhe javën e fundit, fazën e tretë. Normalisht nuk janë shumë ndeshje, të skuadrat duhet të nëse nuk i kanë ndezur ende motorët, duhet i ndezin nëse duan të arrisin objektivat e tyre. Tirana, Skënderbeu, Kuksi dhe Partizani janë katër skuadra të cilat pretendojnë titullin e kampionat apo edhe vendet në Europa League apo edhe në Champions. Normalisht Leonido po rikthehet i frikshëm, ky Skënderbeu ishte në skuadrat e kreut, sigurisht që nga fillimi i kampionatit, por duket se në javët e fundit ka ecurinë më pozitive. Skënderbeu duket sikur ka futur një marsh tjetër ndeshjeve në këto
në të 4-5 javët e fundit, ka marrë rezultate pozitive. Skënderbeu është një skuadër e cila luan mirë si brenda fushës, por ashtu dhe jashtë, nuk ka diferenca për skuadrën e Mirë Eliosës. Është një skuadër e përgatitur shumë mirë, nga ana emocionale, nga ana fizike, nga ana taktike, nga të gjithë komponentët, dhe është një skuadër vërtet elit për futbollin shqiptar përsa i përket këtyre viteve të fundit, por sidomos këtij kampionati, i cili për mendimin tim, por besoj se këtë mendim dani dhe ju të gjithë, që është kampionati më i fortë i këtyre viteve të fundit, ku lufta për titull kampion përbëhet nga 4-5 skuadra, siç Partizani, Tirana, Kuksi dhe Skënderbeu. Tashmë për zonën e Evropës po futet dhe Laçi, vetëm 3 pikë ndaj nga Partizani. Unë nuk e shikoj Laçin të drejtën për Kupat e Evropës, ndonëse ka një ekip shumë të mirë, madje është ekipi më i mirë i fazës së tretë për ligën. Absolutisht po, bashkë me Skënderbeun janë ekipet më të mira. Kanë dhënë maksimumin fushën lojës dhe madje kanë marrë edhe maksimumin, ndonëse përballë edhe kundërshtarëve shumë fortë siç është Partizani apo siç është Tirana, Laçi ka thyer në shtëpinë e saj. Qoftë edhe Kuksin, Vllaznin, Teutën e shumë skuadra të tjera. Madje është skuadra më potenciale përsa i përket fazës së tretë kampionatit. Por faza e katërt është faza vendimtare, faza e cila do të përcaktojë të gjitha objektivat e skuadrave dhe do të shohim se kush do të jetë atë zonja sa për të arritur objektivat. Por Korçëra tashmë udhëheq kampionatin me 4 pikë diferencë nga skuadra e Tiranës, e cila është në vendin e dytë, por ka në vendin e tretë. Në vendin e tretë është, por ka një ndeshje më pak. Ndeshën me Partizanin. Ne do të luajmë me Partizanin, një ndeshje vendimtare për të dyja ato skuadra, sepse një barazim me shumë gjasa i nxjerr nga valla të dyja ekipet e kryeqytetit, qoftë Partizanin, por qoftë edhe Tiranën. Partizani do të ketë shumë të vërtetë në rastin e një humbje dhe shpëtim duhet sot kishte deklaruar që skuadra e Partizanit, ndeshja me Tiranën, ndeshja e derbit është ndeshja vetëmtare për objektivat e skuadrës së tij për sa i përket titullit kampion. E kundërta ndodhet me skuadrën e Gukash Maganit, e cila pas 2-3 javësh negative u rikthye në Nikotovana dje përballë Kuksit me fitore bindëse, që për mendimin tim nuk erdhin nga lojtarët fushën lojës, por nga pankina. E kam fjalën këtu për trajnerët. Magani kishte përgatitur më mirë ndeshjen sesa trajneri i skuadrës së Kuksit, Shaqiri. Normalisht ishin lojtarët ata që e interpretuan drejt skemat e trajnerit. Po, më themi edhe trajnerët. Edhe për trajnerët janë ata që vendosin. A ulur vlerat e Maganit? Nifën vlerat e Maganit, ishin ndër trajnerët më të mirë që kemi. Nëse do ta shikojmë ndeshjen në atë aspekt. Të ndalemi pak më pas. Taktik, skuadra e Tiranës i sfumoi të gjithë lojtarët kryesor të Kuksit, qoftë Zekirin, qoftë në Peropeçë, Hasani, të cilët Lushtakun e pam që ndru zvendësua gjatë. Pa fitoj skema e Maganit, normalisht. Pa fitoj skema e Maganit dhe u mori një trepishë me shumë vlera. Joni, ju vini nga bota e futbolit, jeni specialist futboli, ku shikoni diferencat e këti Skënderbeu me rivalet më të afërt të ti? Atër, kampionati ka arritur një pikë, themi kritike, qërë për vendet e pare, qërë për vendet e fundit, sa që mund të quar me dhe një dram, sepse kështu si është duke shkuar, kështu si po pareqitin ekipet, normalisht nuk dim se kush do mbijetoj dhe, apo kush do fitoj kampionatin. Kemi arritur një pikë që nuk mund të themi vetëm Skënderbeu, mund të themi të gjithë ekipet e Superligës, duke fillu nga vini funit nga Elbasani që është duke bërë kampionatin e vetë, normalisht me mundësit që ka, me kualitetet që ka, qoftë teknikë, taktikë, fizike, dhe duke fillu tek ekipet e vendeve të para, nëse do ndajmë, nëse më parë ishin ato 4 motrat vendet e para, pra që mund të themi Skënderbeu, Kuksi, Tirana dhe Partizani, dhe nëse Partizani u shkëput pak nga lufta për kampionat, sepse dashje pa dashje, edhe pse ka një ndeshje mangut me Tiranën në derbi, edhe për mendimin tim, edhe sikur ta fitoj apo edhe sikur ta humbi, prapë kampionati është i hapur. Normalisht do të bëjë diferencën Skënderbeu. Po, pikërisht Skënderbeu te fundit. Skënderbeu është duke bërë, atëherë fillimisht e filloi ose më saktë nga faza e dytë e filloi pak duke u ngritur, sepse largimi i Peopeç i ndëshkoi, themi paksa, sepse ndoshta ekipi apo loja e Peopeç dhe golat që ai shënonte ishin vendimtar për fitimin e kampionatit, pak në për 3 vitet që neve kemi parë Skënderbeu me Peropeç. Tani po fiton minimalisht. Ashtu si me tani, por ama po fiton. Tani është duke edhe afrimi i Sefës normalisht ka dhënë rezultat, por jo aty ku priti. Gjithsesi tani është ngritja, sepse
Ekipi më i mirë është ai që ruan sa më shumë energji për të shfrytzuar, deri në fund kampionatit. Po ka dhe një stabilitet normalisht në rezultat. Normalisht ky është stabiliteti në rritje i Skënderbeut. Dhe ku e shikon këtë diferencë? Pasi Skënderbeu ka ardhur në rritje. Vetëm javën e fundit në tre ndeshje të zhvilluara ka marrë 9 pikë. Atëherë un kam pak në ndeshje, dytë ndeshjet e fundit që kam pasur Skënderbeut për gatitje atletiko fizike, që normalisht Skënderbeu gjithë ngarkesat i ka ruajtur për themi fund sezonit. Dhe kjo është e mira ekipit Skënderbeut dhe e profesor Josës që ka arritur ti rezervoj ose ti ruaj lojtarët në periudhën e sezonit, sa që janë në mënyrë shpërthimi, në fazë shpërthimi. Dhe dhan rezultate që të fitosh në Vlorë kundër një flamurtari agresiv, nuk është pak. Gjithashtu domethënë jo vetëm në Vlorë. Erdhi në Durrës me një lojë që neve e pam, një lojë që të qetë, që ndoshta Durrësi me pak kujdes edhe mund të merrte edhe pik. Pse jo, sepse flasim merrte pik, po pse jo mund të dilte edhe fitues. Po të ishte pak më e qetë. Por me atë agresivitetin e vet dhe me atë qetësinë e vet në të dy anët, të dy polet, si negativ si pozitiv, Skënderbeu arriti të marrë pik në fushat vështira. Jeton si shikon këtë ngjitje të Laçit? Është një ngjitje e pabesueshme ndoshta, pasi nga një diferencë e konsiderueshme pikësh, të paktën me vendin e katërt, tashmë janë vetëm 3 pikë larg. Leonida tha që të paktën nuk është Laçi si një ndër skuadrat e cila mund të pretendojë një vend në Kupat Evropë. Mund të thoya të kundërt, më shumë shoh Laçin se Partizanin, pasi edhe ndeshje direkte si me Kukshin, Skënderbeun apo edhe Tiranën, Laçi ka dalë fitimtar në shtëpi. Është besoj kanë ndikuar shumë dhe punë e trajnerit Cungu, i cili për mua është një ndër trajnerët edhe pse mosh tresh më të mirë në atë kampionatin tonë. Bëri një kupë mirë te Kukës. Ke po pikërisht arritja që kishte me Kukës në Kupat e Evropës apo edhe në kampionat nga kategoria e parë, shkon në Superligë dhe dalin në vend të dytë, nuk është pak. As më tepër se shkoi edhe në Kupat e Evropës. E kanë ndikuar shumë punë e trajnerit, po edhe kanë një Laçi ka një grup i cili domun nuk ka individë që ka Kukës, Tirana apo edhe Skënderbeu, ama ka grup. Dhe janë lojtarë të cilët punojnë bashkë dhe merren vesh shumë mirë edhe në skemat që jep dhe udhëzimin që jep trajneri. Për mendimin tim Laçi besoj është pavarësisht është mbrapa Partizanit është më i favorizuar për në Kupat e Evropës. Unë shikoj një Partizan i cili do rshkase do bie në këto në javët në vazhdim dhe në ndeshjet e ardhshme. Ashtu si në ndeshjen me Tiranën është derbi, mund të fitojë si Tirana apo ashtu dhe Partizani, se vetëm Partizani barazon me pikë dhe është vetëm larg 4 pikë. Normalisht derbi dhe nuk varet nga gjendja e momentit. Është një me kanë një diferencë shumë të me pak pikë, domethënë, si nga vendi i parë në vend 4 apo edhe në vend 5, pasi kampionati është i gjatë dhe ka shumë javë. Për mendimin tim Laçi besoj ka bërë një punë shumë të mirë trajneri dhe ajo grinta, agresiviteti apo dëshira e mirë edhe vullneti i lojtarëve kanë arritur që të fitojnë ndeshje shumë të rëndësishme si me Kukësin, Skënderbeun, Tiranën, qoftë Partizani ndesh shumë mirë dhe marrë pikë në Shkodrës. Atëherë gjithë këto javë, domethënë gjithë këto paqe të mira me ekipet pretendente, do thotë që kanë goxha nivel dhe kanë goxha ritëm të mirë në këto javë. Është ekipi më i mirë i këtyre javëve, bashkë me Skënderbeun. Janë dy ekipet e momentit paktën. Pikërisht. Skënderbeu dhe Laçi. Dhe besoj që do për mendimin tim do jetë në avantazh për Kupën e Evropës. Po. Lolida, ku shikoni më të ashpër luftën? Në zonën e sipërme të renditjes apo në fund të tabelës që me situatën e krijuar tashmë pas humbjes së Teutës në Fier, është bërë një kampionat në fundin e saj tepër integruar. Është shumë e vështirë të paktën të bësh një prognoz se cila prej tre skuadrave të fundit tashmë me këtë situatë do të jenë të rënë nga kategoria. Shiko. skuadrat të paktën që luftojnë për titull kampion u duhet të marrin ndeshjet një nga një dhe të fitojnë të gjitha. Kanë një detyrë më të vështirë. Ndërsa për sa i përket tre skuadrave tashmë në valle për të rënë nga kategoria, ju mjafton vetëm dy fitore. Dhe gjithçka zgjidhet domethënë me dy fitore të Uta apo qoftë edhe Apolonia do të mjafton të Utës, por nuk i mjafton Elbasanit. Nëse sigurisht. Por ajo që është më të vështirë, është Kreu sepse këtë vit kemi katër skuadra të cilat pretendojnë si asnjëherë tjetër, ne kemi kaluar edhe sezonin më parë ku vetëm Skënderbeu në ka qenë dominant. Ka qenë dominant, po ja fosh DC Kuksi dhe Teuta në 2-3 sezonet e fundit, kurse pjesa tjetër e skuadrave kanë qenë
kanë qenë shumë pikë poshtë, madje para 4-5 sezonesh, u mbaj mend skuadrat në këtë moment që ne ndodhemi ishte si mbyllur kampionati, sa i takon çështjes titullit. Por gjithashtu edhe çështja për të rënë në kategoria, gjitha çështjet ishin thuajse të ndara. Pra, katër skuadrat të cilat do luftojnë për titull kampion, do të duhet që t'i marrin ndeshjet një dhe nga një të 10 ndeshjet që kanë gjelur, disa prej tyre janë në përplasje direkte dhe mos e shikoni ecurinë deri tanishme të kampionatit sepse nuk do të jetë kjo vetëmtare. Ne shikojmë Skënderbej, i cili është kaputur disi 2-3 pikë përpara skuadrave të vendit të dytë dhe vendit të tretë, por faza e katërt e kampionatit do t'i përplasin edhe një herë tjetër së bashku këto skuadrat e kreut, apo normalisht. Skënderbeu do përplaset prapë me Tiranën, do përplaset me Partizanin, do përplaset me Kukësin, por gjithashtu do kenë ndeshje të vështira. Si çdo përplasje me njëra tjetrën. Patjetër. Ka fjalë që nuk ja ato ndeshje që nuk dihet se si dalin apo jo. Në këtë moment një pikë si me çdo lloj ekipi do ishte shumë e vlerë. As më tepër për ekipet që rrezikojnë rënien nga kategoria, pasi është shumë e vështirë të fitosh në këtë fazë, siç janë siç po rrjedhë kampionati. Shumë vështirë të fitosh me Skënderbeun dhe Kukësin apo edhe Tiranën. Atëherë një pikë e marr nga rivali direkt apo edhe nga një ekip që qoftë edhe pretendent apo edhe nga dy ekipe që s'kan objektiva, është shumë e rëndësishme për si për Teutën ashtu edhe për Apolonin. Pasi unë shoh Elbasanin diçka më shkputur me 6 pikë në këtë fazë, është shumë e vështirë të rikuperosh. Pikërisht përveç Elbasanit, duke menduar domethënë tre ekipet e këtu që janë aktualisht. Pra që lufta bëhet qoftë ke tre ekipet e krejut, qoftë ke dy ekipet që luajnë për Europa League, qoftë edhe për vendet e që do mbiet. Domethënë klasnia janë jashtë çdo lloj, domethënë si objektiva apo edhe nuk janë në pozita komode që nuk rrezikojnë. Dhe janë 10 pikë shkputur. Gjithashtu dhe Laçi. Në rregull, po nuk mund të themi Laçi mund pretendoj për Kupën e Evropës, nuk është se nuk ka Laçi. Dy skuadra do futen Kupën e Evropës. Ne kemi të shkputur Tiranën, tashmë të shkputur edhe Kukësin, një nga këto dy është Partizani ishte 3 pikë përpara, kështu që nuk kemi. Ju shikoni 3 pikë shumë për po duhet të marrin skuadrat. Po mund të marrin Partizanin në Tiranë sepse ndeshën e fundit dhe kanë Laçin. E kanë Tiranën dhe merr 6 pikë, atëherë janë 6 pikë në një ndeshje direkte apo. Normalisht. Kështu që do nxjerr jashtë lojë Laçin dhe prandaj them që kjo faza e katërt ajo pjesa ku gjithë sportdashët ose edhe e tifozëria do shohë. Po kemi garë vërtet. Garë në vërtet. Leonida, Teuta me rezultatet e fundit kam parasysh jo vetëm humbjen në Fierë ditën e djeshme, por vetëm në këtë javë Teuta ka psuar 3 humbje me Skënderbeun, me Kukësin në mesjavë dhe së fundi me Apolonin në Fierë. Në një kohë që Apolonia ka marrë 7 pikë brenda kësaj jave. Pra mos harrojmë se është rivali direkt. Sa i ka komplikuar pozitat e saj Teuta me këtë humbje. Ne kemi qenë edhe emisionet më parshme ku kemi folur gjatë për Teutën, si unë edhe ti gjithashtu do të kemi diskutuar Teutën se mund të kemi marrë pozitat më të rehatshme. Pra, tashmë jemi në pozita të tjera. Pra, ka ardhur atë po ti nuk po më le të argumentoj deri në fund. Normalisht. Ka ardhur momenti që të shqetësohemi tashmë. Unë kam qenë i pilesi ulur të kjo karrige këtu dhe kam thënë që Teuta nuk rrezikon, kam qenë optimist, do fitoj këtu, do fitoj atje duke parë edhe punën që po bëhet përgjatë seancave stërvitore, por tash ka ardhur momenti që të tërheqim ato. Ti shikoj pak më seriozisht gjërat. Ti shikoj më. Sepse ke pas një Apolonia me 7 pikë dhe Teuta po 19. Me lupt tjetër për Apolonia. Këtë tjetër. Unë shikoj një pikë diferencë. Shikoj një Apoloni e cila është më superiore se skuadra e Teutës, tek e cila unë kisha shumë besim se do ta fitonte ndeshjen në fundit dhe do të mbante shumë larg kundërshtarin e saj më të afërt që ishte Apolonia dhe Elbasani, por Elbasani u mund nga Laçi në gjatë së fundjavës, por gjithashtu hodhi një hap pozitiva Apolonia duke e vështirësuar së tepërmi pozitat e Teutës. Tashmë ka ardhur momenti të shqetësohemi të gjithë. Sepse drejtërimat kanë ardhur, është faza e fundit, faza e cila asnjë prej ekipet nuk të fal, nuk të lëshon pe, dhe është momenti kur ne nuk kemi një skuadër e cila me forcën e saj të marrë 3 pikësha një këtu apo qoftë jaft, qoftë brenda. Joni, në asnjë periudhë të kampionatit Teuta nuk ka qenë në këtë gjendje që është sot. Mund të ketë qenë e treta nga fundi, le ta themi, por ka qenë shkëputur shumë nga skuadra më e afërt ndjekse, duke mos rrezikuar thuajse në asnjë moment pozitat e Dursagëve. Por ka ardhur momenti, e tha dhe Leonida, që tashmë
duhet të shqetësohemi për situatën që po kalon Teuta. Si e shikoni ju, duke qenë se keni qenë dhe pjesë e Teutës si futbollist vite më parë, çfarë nuk po shkon te kjo skuadër? Atëherë, unë i bashkëngjitem mendimit të kolegut, edhe sikur se po e thoja pak më parë, ka arritur një pikë kritike, por për të analizuar gjendjen e Teutës, duhet të analizohen shumë faktorë. Gjëja e parë që gjëja më e keqe që në futboll ndikon jashtëzakonisht shumë gjendja psikologjike e lojtarëve, që nëse morali dhe ana psikologjike është e ulët normalisht, edhe paraqitja në fushë nuk do të reflektojë. Nuk është në ato ku trajneri apo ku edhe sportdashi duan. Për sa i përket pastaj pankinës që ne kemi në krahasim me ekipet e tjera, kemi shumë të varfër, duke menduar që Skënderbeu ka dy ekipe në pankinën e saj. Partizani po ashtu, Tirana po ashtu, ma dhe mos temi edhe më tepër, Kuksi gjithashtu. Pa është e keja se nuk është e keja të pakinat, është ne s'kemi skuadër për 11 qëtë parë, ne nuk kemi problem për pakinat. Atëherë edhe e pëthëm, unë ja mendimin tim, sepse shumë dëmtime ka ndikuar e zakonisht shumë, për shumë dëmtimi i Koreshit ndikuar e zakonisht shumë duke qenë një lojtar kyç, i mes fushës sonë, Koreshi ka qenë rezerva e Tiranës, kështu që nuk... Unë pa tem që nuk kemi skuadër, ne s'kemi skuadër. Nëse do flasim se ka qenë rezerva e Tiranës apo ka qenë rezerva e Flamurtarit, tashin vetë. Jo, është puna për të bërë një analizë, sepse ti po futesh po e kap analizën bash. Ne themi tash që skuadra nuk po funksionon. Ti thon pakina tash pakina nuk funksionon skuadra, do të gjejmë problematikat. Po kur problematika? Problematikat qëndrojnë. Atë problematikat qëndrojnë edhe tek momenti që po kalojnë lojtarët. Çfarë problem ka lojtarët? Atëherë po arrin në një pikë që muskuli lojtarit lodhet. Arrin në një pikë që po flamurtarit, po. Unë e thash pak më parë. Arrin, domethënë, ekipi që do dalë fitues do jetë ekipi që do ketë do ruaj energjitë për fazën më decisive. Okej, dakor ti apo të analizë që bota Teutës apo në gabim. Teuta ka vetëm dy fitorat e fundit kanë me Shkodrën jashtë dhe me Shkodrën po në Durrës. Atëherë bie që kjo Teutë ka gjithë pa energji. Ka qafë, ka marrë vetëm 2 fitore. Sëse, i kthejmë më vitit që kjo të usë pas ka qenë që fillim kampionatë. Ska qenë? Po jo, mbi e keqë lullëm. Po si ka qenë? Po atëherë, ne, nuk jemi duke luajtur. Që po luajtur, jemi ekipi me dobut, që do mati? Në 10 javët e funë kemi vetëm një, kemi marrë vetëm 3 pikë. Ato po mundohet. Atëherë, unë po mundohet, unë jam dakord me juve. Ora, unë shohë nuk ka absolutisht asë gjë, ne po të debat po për nuk është s'ka një dhe parë. Unë jam plotësisht dakord me mendimin tuaj, sepse neve si opinion dursak, na vjen jashtëzakonisht shumë keq që Teuta është në këtë gjendje. Sigurisht. Por, atëherë, nëse do analizojmë, aktualisht do marrim edhe momentin fizik, atletiko fizik të lojtarëve. Neve kemi pas dëmtime dhe dëmtimet na kanë penalizuar. Sepse këto lojtar kemi. Këto lojtar kemi dhe ato dëmtime që kemi pas na kanë penalizuar më tepër se ju e dini shumë mirë që ne ikëm kukull se luajmë me lojtar të rinj. Normal. Atë flasim realitetin. Okej, jam dakord. Me këto lojtarë që kemi, ne me këto lojtarë erdhi Koça dhe mezi fitoi 1-0. Atëherë, nëse çfarë do themi? Do themi që Koça është superfuqi. Nëse është superfuqi, edhe nëse do marrim gjykimin e ndeshjes, Koça ishte ne kemi ngjuar dhe flasim e riflasim që Koça ku erdhi mori 3 pikë në Durrës, ishte për ndeshkim me karton të kuq. Veprimin që bëri sepse me rregulluar si Braja, po. Mbrojtësi që bëri Braja, është ishte Maqedon si duket. Që bëri një goditje Odos dhe i gjujti me top, ai është një gest antisportiv që duhet të dënonte nga arbitri. Ndërkohë për momentin e penaltisë. Jo, për momentin e penaltisë. Ishte para penaltisë kur rezultati ishte akoma 0-0. Pra, kartoni kuq i përkiste pikërisht këtij episodi. Jo, episodi ka qenë një episod në minutën e 13:11 të takimit ku Odo u përplas me njërin për futbollin. Po ne kapim këtë episod, pse ekipi i madh fitonin ndeshje me polemika, fitonin ndeshje me rezultat. Jo, atë shëndetë. Pse mos marrim në humbin me Apolonin, humbin me dakor, do të them atë, po ka bën mirë se ka them aty që drejt problemi. Se Skënderbeu vjen fiton 1-0 me 3 pikë. Po fiton 1-0, po rrjedha lojën që marr ndryshe nëse megjithatë, Leo tash duke penalizoj ajo Teutën. Po kush e penalizoj? Po ta them se paska humbi. Ja, do fitonte një ndeshje. Po në ndeshje tjetër që ka gjithë. Atë do të fitonte një ndeshje, do ishim më lart në 6 pikë larg hipotetik. Po atë tamam është hipotetik. Ashtu si nuk takon edhe tipi për letatë e Apolonis. Jo, na kanë bërë padrejtësi të tjerë shumë. Atëherë, ti me realist, nuk do iknim, ju lutem, nuk do iknim në fier. Po. Me presion, sepse 6 pikë është pak presion. Dhe aktualisht jemi 3. Po Teuta nuk është e Apolonia të Elbasanit. Ne flasim nesh direkt, kundërshtarin direkt, sepse ne do marrim, ne duhet marrim çdo ndeshje.
Dhe në qoftë se do analizojmë golin e që bëri golin e parë që bëri Gërxha mos gaboj, golin e parë që bëri që u nis nga një faull taktik, në bazë të rregullores, në qoftë se lojtari është në pozicion jashtë loje dhe është në rrezën e portierit, është detyrimisht është pozicion jashtë loje. Unioni e respektoi mendimin tënd normalisht. Por jo, po Teuta penalizu, Teuta që nga penalizuar. Për mendimin tim, dihet Teuta penalizuar me këtë rast. Po pse mos themi që Teuta na penalizoi po lojtari vet i cili doli jo, me kartën e kuqe, po do ndajmë penalizimin të pak... shiko. Janë gjatë që janë epizode, janë momente që ndodhin çdo në çfarë penalizimi kulit, penalizimi kulit ndodh në minutën e 84. Ishin në 2-1, as më tepër në momentin e fundit, në minutat e fundit ku ti do shtoj presionin, ti del me ekipin me tamam. Unë thash pak më parë, unë kam luajtur vetë futboll dhe normalisht ana psikologjike ndikon zakonisht shumë tek sportisti. Normalisht është qoftë sepse në dy faza kjo ana psikologjike. Atëherë normalisht unë uroj që të jetë mbyllur që neshin e djeshme. Dhe normalisht uroj që ndeshjet Teuta ta shtiti marrë si jeta vdekje çdo ndeshje. Ka të tilla, pasi është vetëm 3 pikë. Duhet i marrë patjetër. Ka nevojë për tifozërin, ka nevojë për opinionin publik dursak që ta mbështesë dhe jo ta kritikojnë këto momente. Dhe normalisht zëri jon duhet të jetë patjetër pozitiv për sa i përket gjendjes së Teuta është duke kaluar. Sepse nuk do na vinte mirë që nëse pas nesër Teuta të ishe në një kategori më poshtë vetëm sepse ndikon ka diçka ndikon për negativisht zem harrojm pjesën që jemi këtu në studio për fol për Teutën. Jemi tifoz dhe shkojmë 10 javë në stadium dhe smarrim asnjë fitore. Shkojmë në ndeshjen, ndjekim në ndeshje jashtë dhe jo po ka pas tolerime, ka pas kujtim gjëra që folën për flamurtarin. Shkojmë në ndeshje në ref Humbet Teuta me Elbasanin në Durrës, humbet me Apolonin, shkon humbet në po në Elbasan dhe prapë në Fier. Atëherë, edhe ai tifoz, për çfarë shkon? Domethënë, unë shkoj që të shoh ftat, unë shkoj që të shoh se si ekipi më humbet. Pavarësisht se duhet ta ndjekësh ta tia për kujtim zemër të shkosh mbas ekipit në çfarë lloj situate. Por shikoj mënat, një tifoz i cili ndjek kaq qafë, nuk merr një fitore apo një barazim, edhe deri diku do mërzit. Son zgjënim normalisht. Absolutisht. Tani, s'mund të presim më shumë nga tifozët. Në rregull, po vetëtar, çiko, po vetëtar të hynë në tribunë dhe të shikojnë ndeshjet e shokëve të vet, të cilët luajnë, ata mund të jenë duke parë, ta sigurojë që ndeshjen tjetër nuk shkon për të ndjekur. Okej, okay, ju lutem, nuk mund të themi dot tifozëria sepse në radh parë ato futbollistë nuk të uta se ka të keqin te tifozëria. Atëherë, normalisht, ato futbollistë, jo, doja të thoja domethënë që ato futbollistë janë aty, unë nuk besoj që të paktën qoftë shokët e mi apo edhe ato futbollistë që janë aktualisht këtu uta, nuk besoj që duan të bëjnë në thonjza pisliqe se çfarë po ngjojmë çfarë. Nuk është problemi pisliqe, është problemi të japin maksimum në fushë. Jo, po tipa ata po luajnë në fushë, nuk po luajmë ne. Jo, më vjen keq, Juve sapo e tha domethënë që shkojnë në nesër shkojnë teatër. Nëse ato në Vlorë çfarë ishte? Atë për mendimin tim nuk mund ta quaj teatër, sepse nëse ti të flas me realitetin, nëse ti arrin koncepton edhe thu domethënë që ajo ishte teatër, apo nëse federata pas ka prova që çeka teatër dhe unë ju siguroj vetëm diçka. Ai futbollist që është aty rradh parë është familjar. Ose më saktë, domethënë rradh parë është njëri. Rradh parë është familjar, që ai normalisht para të rrog punon sepse sporti është punë për atë. Ai punon, ta mbaroj lutem. Ai është sportist, ai punon dhe e treta, nëse ti thua një akuzë që s'mund të jetë e vërtetë dhe ai në bazë të nëse hym nga ana ligjore në bazë të anës nga prokuroria kemi pas ndeshje gjatë kampionatit shqiptar, kemi pas ndeshje që është lëshëna shqiptar dhe federata del me një justifikim absurd që edhe një fëmijë që sapo ka filluar të ndjekë futbollin minuta. Jo, doja të thuaj vetëm që unë s'mund të mendoj dot që është teatër, sepse ai që është aty nuk e le dot fytyrën e vet për të bërë teatër. Se ti për teatër e bë vend tjetër, nuk e bën. E harrojmë Teutën. Sa raste ti ke pas? Sa as më tepër te kampionat. Në rregull. Çfarë ishte? Mund të ketë pas gjë. Kush fytyra aty e futbollist apo fytyra federatës që le del me një justifikim absurd? Atëherë nuk mund të themi dot jeton sepse janë shumë absolutisht nuk mund të themi pasi një federata apo edhe organi kompetent gadal me një X vendim, një X ndëshkim apo më kujtun kanë dhënë një. Okej, unë ju them vetëm një rast, Ne kemi qenë futbollist vet në moshën 17 vjeçare, neve unë gjithë rastin përshëndes edhe kolegët e mi sportist. Asaj kohë që sollëm kupën e parë pranë ekipit klubit Teutës për grup moshat profesionist dhe ishe ndërë që përfaqësuam ose për udhë. Dhe normalisht, para se të kalonin në zonën e play-offit, rendimenti i ekipit
edhe Bie, Lodhja, gjitha arrinin sa na thonin edhe që kemi lanë ndeshjet. Po ne ishim në një mosh 16-17 vjeçare që ne nuk dim se çfarë ishin lënia e ndeshjeve. 16-17 vjeçare dhe ishim ke para të rinjt. S'kishim kaluar akoma ke të rinjt e të udhës. Ne nuk dinim se çfarë ishin lënia e ndeshjeve. Po ne po flasim për një të udhë e cila kemi qenë në këtë studio, kemi thënë se është me kaç pikë diferencë. Falë, është me kaç ke kishte goxha diferencë dhe sot flasim që është me 3 pikë diferencë dhe rrezikon lënia. Dhe është ndër rrezikon dhe rrezikon është besoj është më favorizuar me të udhës sa Polonia. Leonida, nëse do të bëjmë një statistikë lidhur me paraqitjen dhe përballjen e Teutës, të paktën me dy kundërshtarët direkt që ka në këto momente, pra me Apolonin dhe Elbasanin, në rezulton se jo vetëm që Apolonia e eliminoi Teutën nga Kupa e Shqipërisë, por në tre përballje që ka pasur, ka një fitore Teuta, një fitore Apolonia dhe një barazim. Që do të thotë, biles barazim jeton në barazimi ka qenë në kupë, ka dy fitore Apolonia, një humbje Teuta. Po kështu edhe me Elbasanin, ka dy fitore Elbasani, një fitore Teuta. Pra, edhe nga përballje direkte Teuta është në dezavantazh. Është në dezavantazh. Teuta 7 javë kampionat, 8 javë kampionat, se kjo ishte java e 8, pra e fazës së tretë gjithmonë flasim, 7 humbje, vetëm një fitore me Vllaznin. Java 26. Duhet të çurim më dobët. Faza e tretë e kampionatit për skuadrën e Teutës ka qenë më negative e gjithë kampionatit. Qoftë gjatë fazës së parë, por edhe asaj të fazës së dytë. Pra kemi pasur një fazë të tretë kur të gjithë mendonim se skuadra do të reagonte dhe do të sidomos mas mercatos dim. Pasi erdhi sa mori lojtarë me eksperiencë apo lojtarë të cilët shpresonin në Shqipëria ndaj Teutës ishte krejt tjetër. Edhe në misionin një mision, dy misione më përpara un kam thënë që Teuta nuk është se bëri mercato. Skuadra e Teutës afroi tre lojtarë, afroi Brian, i cili për mendimin tim është lojtari më negativ i skuadrës së Teutës për gjatë fazës së tretë të kampionatit, sepse gjithmonë e ka lënë skuadrën me një lojtar më pak, me Skënderbeun i dha fitoren skuadrës së Skënderbeut, pra është lojtari është dele e zezë dhe skuadra e Teutës nuk ka mos gjë lojtar. Lojtari më pak rendiment, pas mund të thojmë lojtari më negativ, pasi janë edhe 10 lojtarë tjerë në fushë, të cilët po japin më. Ju lutem s'është nevojë më shpreh. Nuk është pa rendiment, lojtari është shpreh si u shpreh. Okej, është lojtari më pak, ndoshta s'është në formë, pasi shiko, un shoh një Braj, më mend një Braj te Kuksi i cili ishte ndërlojtar më të mirë të kampionatit, ishte lojtari i cili jepte më shumë. Ndoshta Braja është një lojtar më cilësor që ka kampionati shqiptar. Duke pasur parasysh dhe niveli. Okej, drejt. Leonida, ti ke mendimin tënd dhe këtu jemi për ta respektuar mendimin e njëri tjetrit, po edhe debatin duhet ta pranosh. Jo, absolutisht, shiko. Se ndryshe pastaj mund të jetë shumë e vërtetë që Braja ka lënë ekipin në Baltik, Braja ka mund të mos ketë pas formën që ka pas më parë, por gjithsesi nuk mund të themi që është negative. Aty janë edhe 10 lojtarë tjerë të cilët nga ndeshje në ndeshje sot e ka fal njërin, ndeshjen tjetër bën një gabim tjetër. Aty janë 11 lojtarë të cilët nuk bëjnë atë që duhet. Çfarë ndodhi fjer, me që po flasim për kartonat kuq, çfarë ndodhi fjer? A u mor një tjetër karton kuq? Kuq. Mori kuli karton të kuq, veprimi antisportiv i kuq. Po nëse do të nisemi nga kjo logjikë që kush merr karton të kuq. Ka lidhje pasi atëherë nëse flasim cili Braja le ekipin në Baltë, dhe lavë kuli. Ju i njëni lojtar, Braja është 30 e kusur vjeç, ju i shihni ka luajtur Braja gjen lojtar 38. O, dakor, po tash do të bëjmë analizë skuadrës apo do themi do rrimë prallat të katër viteve më parë. Nëse si kemi mbasin individit, okay, po. Po tash ti ke një ekip, ke një ekip plak. Ose tre, u ke një ekip dakor, u po punë analizoj situatën, nuk po të. Keni ekip, kemi, më falni, gjen lojtar të cilët thonë, okay, ky lojtar është i ri, ka premisa, do ketë do bëni. Nuk më intereson fare, më intereson aktualiteti. Aktualiteti që kemi një ekip plaku, kemi një ekip plaku. Ne mos marrim vetëm një ekip cilë nuk ka lidhje me ekipin plak. Ku po them ty që Braja ti tregoi ti evidentoi të gjithë gabimet që Braja ka bërë dhe ka qenë trashanike duke i kushtuar shtrejt të Utës duke humbur të gjitha neshet që ai ka pasur probleme. Braja ka qenë direkte për ju. Jo Braja, të gjithë ekipin pa përgjegjësi, po Braja ka qenë lojtari decisiv në të gjitha takimet. Në rastin e Vlorës ku të gjithë po flasin sot kësaj dite për ndeshjen e shitur në Vlorë, Braja ishte lojtari që doli huaj apo jo? Një, iku i 3 pikësh. Me Skënderbeun? Po. Penaltia. Me karton të kuq ndërshkoi rond ekipin. 6 pikë. Djen Fier gabimi i Brajës i kushtoi 3 pikë të tjera Teutës. Atëherë për ç'është nuk është probleme të kapësh me pjesën e Braj, duhet kapësh me 11 lojtarë. Pjesa e tij e skuadrës. Kemi edhe ka bërë gabime Hoxha, pse flasim që Hoxha mund të jetë ç'i Hoxh. Mbrojtës Rustemi. Ç'ka ka bërë? Ka bërë në fazën e dytë falë për penallti, autogol. Ç'a për autogol? Penallti.
ka pas raste që ka qenë në shumë në shumë raste ka kalon katalog. Kuli ndeshën e fundit. Atë kuli ndeshën e fundit. Nuk mund kemi dot, nuk mund kemi ekip që të sipër jep në fund. Nuk mund kemi se forma e dobët, do ta fjalëjoni, më duket se forma e përgjithshme e dobët e skuadrës është ajo që po penalizon këtë teut. Pra, nuk është problemi me individualitetet, sepse ku janë gjithë dobët, ku janë shumë dobët një do gaboj. Ku janë gjithë që s'bën lojë një do gaboj. Do të shtojë vetëm diçka. Ne e dimë shumë mirë domethënë që të paktën futbollistët sportistët që janë në moshë më të madhe që e shikojnë që nuk japin dot nga ana atletike, e shikojnë që nuk japin dot në gjuhë popullore, s'kan frym. Po? Dhe normalisht mundohen të bëjnë ato lloj faula në thojza, faula taktik, themi, po? Që mos ta dënojnë ekipin, por që jam dakord në vetëm një aspekt me Leonidën që Braja më vërtet e ka ndryshkuar ekipin, por nuk mund themi dot që ka qenë element negativ, sepse në qoftë se ne do alcisojmë tillë dhe profesor Begeja apo profesor Lir Biturku që aktualisht e fusin prapë formacion, kjo do të thotë që ato e dinë shumë mirë rendimentin e tij. Sepse pa kanë besim te ky lojtar. Jo vetëm kanë besim, po ne nuk do ishim këtu ku jemi, po do ishim në krye të ekipit të Utës, do kishim drejtimin e të Utës, kështu që ja kanë lënë dikujt në dorë dhe janë specialistët ata që vlerësojnë ta tillë dhe nuk mendoj që ata që janë drejtues të ekipit, pra trajnerët aktual, duan të bëjnë figurë të keqe. Qoftë ke opinioni sportdashës, qoftë ke... Por janë persona të cilët preken direkt nga forma e ekipit apo nga rezultatet. Normal, ata do presin më të mirën dhe nëse vitje, shikojnë se vitje, shikojnë rendimentin, shikojnë formacionin që kanë. Dhe pikrisht, kur vendosin një ekip, ata e dinë më mirë se gjithkurse si kanë ekipin. Por, nuk është problemi te 1, 2 apo 3 individ, është problemi te gjithë ekipi nuk po jep. Unë prandaj thash domethënë, është ana psikologjike e gjithë ekipit. Është pikërisht sepse një element domethënë mos shkojmë mirë domethënë është një reaksion zinxhir. Nëse një hallk nuk shkon mirë, po ishte gjithë reaksioni. Dhe normalisht nuk ajo nuk po ndodh vetëm këtu. Është një fazë domethënë që ne po shohim shumë ekipe botërore. Shumë ekipe pa domethënë tek Real Madridit ndeshit në kësaj jave, fundjavë me Atletico Bilbao's ku gjithë opinioni ishte domethënë tek një fitore e bindshme e Real Madridit, ndërkohë ne pam të kundërtën. Nuk pam harmoni në pasim, nuk pam një çarkullim topi të atij Real që ne kemi parë. Normalisht kalendari i arshëm për të treja këto ekipe kanë parasysh pozicionin ku zë Teuta, pasi këtu po ndalemi pak më gjerë, pasi është Teuta ekipi i qytetit ton, është e tillë që do të jetë i barabartë për të gjitha skuadrat. Pra kemi duke llogaritur edhe këtë ndeshje të mbetur nga faza e tretë, kemi një fazë të katërt ku skuadrat do të përballen edhe një herë me njëra tjetrën. Leonida do të thoja që Teuta si e ka të ardhmen e afërt sa i përket kalendarit. Pra do të vazhdoj ky ngërsh psikologjik që ka mbërthyer skuadrën, duke filluar që nga ndeshja e rradhës me Tiranën në fundjavë, kemi ndeshjen Teuta Tirana në Niko Davana. Po nuk është çështje psikologjike ajo. S'është në momentin më i mirë ku përballen këto dy skuadra, një Tiranë në ngritje dhe një Teut në rrugë. Nuk është besohet këtë. Nuk ka lidhje çështja psikologjike tash, nuk ata nuk janë kalamajt vejë në 7-8 vjeç edhe ndikon psikologjikisht. Jo, ke gabim. Negativ. Ka problemet janë të dukshme tash, por ne kemi një skuadër në niveli mesatar. Qoftë për sa i përket anës personale të lojtarëve tek për tek, domethënë, po qoftë edhe si skuadër. Kemi një grup me lojtarë të cilët janë kanë qenë rezervat e skuadrave të tjera. Dhe janë mbledhur te Teuta. Dhe janë mbledhur te Teuta, po detyrimisht, kurse kur Skënderbeu bë blerje me gjithë ekip që ka dhe bë blerje të tjera. Kur Tirana ka një super ekip dhe mos ta krahasoj me Tiranën Skënderbeu. Po ata do ta krahasojmë tash me Tiranën. Ata do ta krahasosh me Apollonin, skemë nuk kanë në pozitë. Po ta fol me pas koherent në kohë. Dakor. Ta krahasosh me Apollonin dhe Elbasanin. Nëse të krahasojmë grupet e të treja skuadrave. Si e shikoni Teutën? E ke idenë se çfarë ekipi ka Apollonia? Ka elementë shumë cilësor. Kontingjenti ka lojtar cilësor, një pjesë cilë nga të rinjtë, po që vërtet po paraqiten mirë. Bravo. Ne blem tre lojtarë për gjatë mërkatës janarit. Brian, Kulin, Qotën, edhe Qotën. U afrua dhe edhe Stafa. Riafruat Stafa. Stafa i të jonë ishtë Stafa, nuk prish pun Stafa. Nuk është aktivizu, nuk është se ka lujtë Stafa, tja edhe më së fajnë Stafa. Pa nuk është Stafa në formacion. Nuk është që formacion. Këta tre lojtarë nuk
e kanë rënuar skuadrën, le të them, po e them e kanë rënuar në thonjë, se nuk është se kanë këtë vetëm këto fajin. Por ne kur gjithë pristim që skuadrat e Utës me këto tre blerje, me këta tre lojtarë le të themi në thonjë cilësor, të cilët të prisnin që të fusin një marsh tjetër skuadrës përgjatë fazës së tretë, ndodhi e kundërta. Ndodhi e kundërta. Në momentin që erdhën këta lojtarë pikërisht në aty ku e gjetën, aty e kanë akoma të Utën. Nuk është se ne ishim këtu. Po po javët në javët kanë kaluar. Kemi eksperiencë dhe kemi. Po ka kaluar javë to. Nuk është problemi. Shikon, nuk është problemi që është forma më e mirë e fjesë sa është se Uta në këtë gjendje ishte. Atëherë, nëse ne shohim Skënderbeun që është në krye tabelës, në krye renditjes, që kurson renditjen e vet më aktualisht, atëherë unë do të bëj pyetje më thujt çka ka ndryshuar ky Skënderbe sipas teje. Sepse ky Skënderbe është duke fituar domethënë me rezultat 1-0, me rezultat 2-1, 1-0, 1-0, 1-0. Po 6 nesh në fundi duke fituar vetëm me rezultat të gusht. Ëmë më merr 3 pikë. Por atëherë po merr 3 pikë, jam plotësisht dakord. Por që edhe atë çlidhje ka që nëse është ekip kaq i mirë sepse Kuksi ne e dim shumë mirë që ka rendiment dhe ka lojtarë zakonisht shumë cilësor, nëse do marrë rendimentin. Ku do dalësh ti për të pyetur atë, bëj pyetje konkrete sepse po sillesh qark po po po. Jo, nuk po sillem, nuk po sillem qark fare sepse ti thotë më thon që tre blerë që ka marrë të Uta janë super të dështuara. Ti si mendon? A ka mërë tre sulmus? Po, ka mërë tre sulmus. S'ka shënu, po edhe Elbasan, edhe falë, ke Skënderbeu nuk kanë shënu sulmus të dy. Shlidhe ka, po organisht skuadra. Ideja, ideja që nuk funksionon ekipi, dhe jo tre lojtarë që kanë ardhur. Nuk ka të bëjtë vetëm tre lojtarë që kanë ardhur. Është forma e dobët e ekipit. Ka komplet bëjtë dhe më thënë ekip, struktura ekipit. A, o, është tjetër gjoja që me ndonë të tjesho. Jo, nuk është edhe gjë, fal. Nëse ti ke. Ne po themi nuk funksionon skuadra, ky më kap mua element 1-1. Po ti mua element, ju kapën bastrin. Është ajo baza e bazë ekipit. Ai mori ti tre elemente. Po. Atëherë edhe unë po them domethënë që nuk janë vetëm këto tre elementët që janë shqetësim për të Utën në këtë. Po kush është mos atë ne gjithë ekipi, gjithë ekipi. Gjithë ekipi. Mirë. Duke përfshirë gjithë ekipin pankinën, se sa herë ata ti kemi marrë për forcime, keni idenë e futbolit të. Jo për forcime, për forcime, për çaj morët, për të bajt rezerva. Atërë, ato lojtarët i ke morë. Bërë analizë sakto për të të të... Jo, jo, dakord. O, Monat, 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 falin sekund, Monat, Monat. O, nuk ka dhënë asnjë gjë, çka kanë dhënë ato? O, Lonidhan, falin sekund. Kuksi ishte në vend të parë, bëri afrohet dhe në mërkatën e janarit lojtarë. Bëri dhe si në verë dhe në mërkatën e janarit. Atërë, jam... Çfarë do të thoshë? Këta lojtarë që morën Kuksin, rënohan Kuksin nga vendi i parë ulën në dytën. Nuk ska lidhje fare. Teutën, Teuta ishte në këto pozita, Teuta nuk ka asnjë pikë nga momenti që erdhën këta lojtarë dhe ishte 4-5 javë që po me një rezultat vazhdonte Teuta. Atëherë, Teuta ka një fitore në Shkodër, se menduam se do ishte kthesa në Niko Dovana. Menduam se do ishte. Menduam se do ishte kthesa. Por Teuta nuk funksionon asnjë rrepart. Nuk funksionon si duhet. Nëse ty të shënon nuk shënon në kulja apo ku diun në çota. Nuk shonon as mes fushorit. Ashtu si te Kuksi pjesa shonon një peshë, por shonon edhe mes fushorit. Ata ata ashtu ai ka çota kur nuk shërbehet në repartin e sulmit. Tash do të jemi pak edhe realist. Një sulmues i cili nuk shërbehet siç duhet. Jo vetëm çota, jo vetëm çota, por edhe kuli. Jo, se kuli, se çota shononte me Elbasanin, nuk shonon me Durrësin. Prandaj ne kur edhe nga Elbasani thamë se shikosin është një lojtar i cili do ndihmoj të Utën, do ndihmoj Durrësin pasi te Elbasani kishte formë mirë, shënonte e gjitha me radhë, kishte teknik, te Uta s'ka. Çfarë ndryshimi bëri? Atë nuk i shërben ekipin, nuk kanë ndihmën e ekipit. Sa do të cilësor ti? Problemi nuk shërben. Problemi qendron, ne nuk shojmë më atë Nika që merrte inkursione sulmuese, sepse normalisht para ne po themi janë shumë problematikat që po shikohen. Këto bëllë gjithashtu në krau tjetër nuk shikojmë inkursionet e ti, apo edhe me sfushën nuk po funksionon. Ne i hedhim fajin lojtarve, apo trajnerve, por është gjdo gjë që ne mund të flasim, mund të ndikoj për keq aktualisht dhe më thëmë për situatën që të Uta është duke kaluar. Pra, neve duhet mundohemi të gjemi zgjidhje, të mundohemi të gjemi zgjidhje. Zgjidhje se mundohemi për problemi qëndron, problemi zgjidhje në ata duhet të gjejnë. Pse u dhe zgjidhje? Jo, po po zgjidhje kanë nga stafi drejtues dhe vetëtar, ata të ekipit. Ata gjithë po bëjnë këtu këtu fut këtu disa luna akoma futboll. Ato gjithë do ta zgjidhim ne. Ço të mëjo se po të luaj un futbollun s'do isha këtu me këto terma Lonilla, do flisë me terma tjera si element i ekipit të Utës. Si pjesë ekipit, po. Si pjesë ekipit të Utës. Gjithsesi un ta siguroj me aq miq, me aq të njohur dhe me aq afrimitet sa kam unë këtu klubit të Utës. Ta siguroj dhe ndoshta ta them pak më ton pak lart që Teuta është duke bërë maksimumin i dashur Leonida që mos jetë në këtë gjendje që jemi aktualisht. Ja, por t'lutem. Normale se prandaj luhet. Të lutem, as ty, as mua, okay, ne jemi thjesht opinionistë dhe kemi ardhur si analist sportiv për të gjykuar,
Por nuk na takon domethënë të hym në detaje për të ndikuar për keq te kjo situatë që jemi. Neve duhet ta ndihmojmë. Qofse është e mundur ta ndihmojmë gjithë bashkë, bashkërisht. Por në këtë moment ndihma është ti thua shikova jo, se lojtarët 1 në 2 në 3 pika, po jo, tani dalin të themi fjalë buka se humbim me fjalë. Jo, fjalë, nuk e lidhë fjalë buka, jo, ti kritikojmë kur duhet. Sepse nuk ka as nonës as babës, jam plotësisht dakord, por ato po bëjnë makulpa, ato e din shumë bukur që gabimet janë trashënike. Po kjo është mundësia sepse ne cilësh, në fal 90 javë cilësh rani me zyrë gabime. Në fal, po neshë tleta nuk ka, ne po i shikojmë që neshë tleta nuk ka. Po ndasim ndeshë të vështira sepse ti nëse nëse kemi tleta nuk do ishim këtu. Do ta mbyllim pas pak minutash, do ta mbyllim edhe këtë emision. Në situata kur ju luani futboll, pra kur ishit pjesë të UT-s, në situata të tilla të ngjashme, nëse ka kaluar të UT-a, si analizohi kjo situatë e rënd brenda skuadrës? Atëherë çdo periudhë ka pasur luhatit e vetë. Ka pasur luhatit e vetë dhe normalisht te UT-a ku kam qenë asaj periudhë të paktën ka qenë një periudhë jashtëzakonisht shumë të mirë. Pra nuk i kemi përjetuar këto situata të vështira. Dorim vend dytë dhe nuk i kemi përjetuar këto situata. Por edhe kur ka qenë të paktën me informacionet që kam, jo do të thoya se that pak më parë që kemi të bëjmë një ngërç psikologjik. Dhe jam dakord normalisht. Si punohet për ta kaluar këtë ngërç psikologjik kjo skuadër, pasi kampionati po vjen drejt fundit dhe nuk ka më kohë për të rikuperuar. Si punohet në këtë drejtim? Atëherë do mendoja që normalisht morali i lojtarëve të ishit të mbajë lart dhe ana psikologjike asnjëherë mos ndikonte negativisht. Këto duan janë gjëra që duhet një fitore që fjala vjen, një fitore me Tiranën në fundjavë. Unë jam optimist që në fundjavë Teuta do marrë rezultat pozitiv. Jam optimist. Po, do të ketë reagim Teuta që në ndeshjen e fundjavës kundër Tiranës. Ash për të parë, skuadra sot ka filluar nga përgatitjet për ndeshjen e Rallës, por unë shoh një mesapash me Kuksi, pashin Tiranë shumë agresive, shumë e frikshme, të konsoliduar e frikshme, le të themi. Por edhe të huta, unë mendoj se ka ardhur edhe momenti më natë që të reagoj, se tash s'ka më, ka ngelur dhe ka ngelur dhe javë. Presim një reagim të Teutës. Çdo ndeshje është finale, normalisht presim reagim. Përballja me Tiranën, Joni nuk vjen në një moment të mirë. Nuk vjen në moment mirë. Këto skuadra kjo do të vitë me Tiranën, do të vitë me Skënderbeun. Do të vitë me Korçën. Të paktën të na vinte kalendari përballë një skuadër të kalueshme. Ne patëm ku skuadra kalueshme. Kishim Fierin apo Polonin. Nuk e kaluam dot. Atëherë, çfarë thotë? Shpresojmë që këtë javë me Tiranën. Teuta, sepse Apolonia e priste Teutën. Në fakt, po me Tiranën si është. Sigurisht. Po me Tiranën si është. Mona, do të thotë diçka. Juve është shumë e vështirë, jo vështirë. Unë jam vetëm diçka. Teuta gjithmonë ka dhënë provat, në çdo reagon gjithmonë në momente kur ka përballë një kundërshtar shumë të fortë. Atëherë është momenti. Jo, besoj se është momenti. Sepse jam plotësisht dakord, sepse në të njëjtën kohë Tirana mendon po të njëjtën gjë edhe për Teutën. Sepse thotë, Tirana është duke luajtur një moment mirë. Bëri një ndeshje domethënë një Tirana joni vjen erdhi pas dy humbjes, pas rezultatit negativ. Rregull, por që mendon që ka përballë një kundërshtar si Teuta që është shumë vështirë të lë hapësirë. Dhe normalisht, nëse ndeshja do kalojë rezultat pozitiv për Teutën, çfarë do thoni? Nëse ndeshja normalisht do shikohet nga trajneri i Teutës dhe do analizohet në mënyrë të përpikt lëvizjet e gjithë lojtarëve të Tiranës, dhe unë jam shumë optimist se Teuta do marrë rezultat pozitiv. Jeton? Shpresojmë të paktën që nga ndeshja e fundjavës të reagojë të paktën të marrë pikë. Sepse pra, ti dhe një pikë është një pikë absolutisht me Tiranën, edhe një pikë është shumë e vlefshme në këtë moment, pasi 3 pikë diferenca është shumë pak. Por edhe Tirana mund të lëshojë pe në krye të tabelës, pasi një barazim apo një humbje do ta largonte nga vendi i dytë ai më nga vendi i parë, që është shkputur 4 pikë. Atëherë besoj që një barazim do ishte shumë mirë për Teutën. Lonida, Tirana do të ketë një ndeshje në fundjavë në mesjavë, falni, një përballje me Partizanin. Është një ndeshje prapambetur tashmë që do të luajë përpara dy javësh. Mendoni se është një avantazh për Teutën që ka një impenjim më shumë Tirana në mesjavë? Është më tepër që vjen mbas ndeshjes me Kuksin. Pra ka një ndeshje zjarri përball Partizanit. Teuta avantazh për Teutën këtu Lonida. Po Teuta nuk është se ka në avantazh shumë të madh, por gjithsesi mendoj se Tirana do të lodhet shumë derbi,
sepse është pikërisht po prandaj po them. Nuk është vetëm problemi i ndjerë, janë nerva, është tifozia, janë shumë gjëra që ndikojnë. Ky impenjim i Tiranës në mesjavë, në një rivali direkt. Po sigurisht favorizon. Sa favorizon Teutën? Po. Besoj se favorizon shumë, po do varet se si do dalë Tirana. Një mikarkesë më shumë është apo jo Joni? Ju keni lutur. Po ti po pyetë në burrëdhot nuk po përgjigje, ti po pyetë me vet, po përgjigje vet pyetjet vet gjitha. Po në përçan atë tret atë. Atë cilën është përgjigje pra? Po dalë ata ta seroj, ta them çaj cilën është. Seroj pra. Po ku do ta serosh? Atë. Po po. Atë Joni dha atë seroj pra. Vërtet, vërtet. Atë Joni sa e favorizon Teutën kjo përballje Tirana Partizani, pasi normalisht është një markesë më shumë për faktorin. Faktori pozitiv është domethënë që normalisht do ketë më tepër kohë që ta përgatisë, ta përgatisë si ndeshje. Dhe normalisht edhe ana tjetër që ka ndeshje mesjavë me Partizanin, një derbi, një ndeshje e fortë, do jetë një lodhje sikurse tha dhe jetoni që normalisht vjen në një pikë ku Tirana duhet patjetër të marrë pikë edhe me drejtën 3 pikëshin edhe me Partizanin, por duhet mendoj domethënë të kaloj me sukses Partizanin, pastaj të mendoj edhe për Teutën. Dhe normalisht do shikojmë rradh parë se si do shkojnë ndeshja me Partizanin, por pastaj do mendoj për Teutën. Po mundaj që shikoni të lidhur absolutisht. Teuta do ka më shumë kohë për trajnier dhe stafit të tu, s'ka më shumë kohë që të përgatis ekipin, ka edhe një favor tjetër të cilët përveç lodhjes, është dhe nga kesa, pasi është derbi, ke pikët në loj, ke tifozërinë e cila ditë që shvendodhën derbi në Tirana Partizani, ashtu që edhe ekipi apo edhe trajnierët e Teutës kanë një mundësi që të rishikoni edhe një herë të ndjekin Tiranën, të shohim se ku mund të sulmojnë, ku duhet të ndërhyjnë dhe çfarë masë do të marrë. Dhe si lodhja apo ashtu dhe presionet që ka Tirana para ndeshjes me Partizanin, por në varsi të ndeshjes si shkon ndeshja edhe mbrapa besoj është në favorin e Teutës. Dhe besoj që do ndikojë gjithçka. Leonida e shikon rezultatin e derbit të lidhur me përgatitjen që do t'i bëj Tirana përballjes me Teutën. Pra cili do qoftë rezultati në derbi, e shikon i të lidhur në përballjen e futbollavës kundër Teutës? Kjo ishte pyetja që unë doja ti përgjigjesh që ti më ndërpreve. Pra skuadra e Tiranës ka një ndeshje mesjavë në derbi. Nëse Tirana merr një rezultat pozitiv, atëherë ne presim në Durrës një Tiranë shumë agresive. Nëse Tirana pson humbje përballë Partizanit, atëherë kemi një Tiranë të shokuar dhe të demoralizuar dhe i kemi të gjitha mundësitë për ta goditur dhe për të marrë një rezultat pozitiv, pse jo dhe fitore me Tiranën. Pra kjo ishte ideja që unë do doja të kthej përgjigje ty në pyetjen e parë. Që gjithçka do të lidhet me derbin e mesjavës. Ditën e jetë luhet derbi, luhet në Qemal Stafa, përballë një tifozërie të zjarrtë të dyja palëve, si asnjëherë tjetër stadiumi do të mbushet plot për një ndeshje të kampionatit shqiptar. Do të jetë një ndeshje zjarri për të dyja skuadrat, sepse të dyja skuadrat dalin nga objektivat me një rezultat negativ, pra kjo ndeshje për Tiranën dhe për Partizanin ka vlera të dyfishta në pika varazh. Sepse një fitore Tiranës e nxjerr jashtë loje Partizanin për titull kampion, ikën një kundërshtar, ngjelen vetëm 3. Nëse fiton Partizani, atëherë gara fillon ti. Barazohet me pikë me Tiranën. Barazohet me Tiranën dhe agresiviteti i dy skuadrave të kryeqytetit, të cilat janë shumë në gjendje shumë të mirë. Në gjendje shumë të mirë, qoftë fizike, po edhe taktike, po edhe nga ana morale, pavarësisht këtyre rezultateve të fundit. Dhe do jetë një problem permanent për skuadrën e Kuksit dhe skuadrën e Skënderbeut, të cilat vazhdojnë të udhëheqin kampionatin. Pra ndeshja derbi do të letemi me shumë gjasa do të vendos shumë për sa i përket këtij sezoni futbollistik. Po unë nuk mendoj se do ndikoj shumë, pasi edhe Tirana është edhe sikur të mbase prapë 4 pikë larg vendit të parë dhe 2 larg Kuksit. Kështu kampionati ka gojë ndeshje, ka shumë ndeshje të cilat ndryshojnë komplet rjedhën e një ndeshje, një fitore me Skënderbeun apo një barazim me vetëm koti Kuksit apo Partizani me Skënderbeun favorizon Tiranën. Fjala është sa do ndikoj rezultatin e derbi. Shiko, në përballjen e fundjavës në fundjavës me Teutën besoj që do favorizoj Teutën. Qoftë gjendja fitore Tiranës fitore Tiranës mund të jetë në ritmin moralin e ku diun gjithë vjen për fitore Tirana, por mos harroj se edhe ka dhe lodhje. Sepse Tirana vjen pas ndeshjes me Kuksin dhe vjen pikën pak ditë më pas me Partizanin, ndërkohë për brenda një jave të ndeshjes shumë të vështira.
Tirana jeton ka për të për tjetanës fizike ka ka kontingent ka një pankin të jashtëzakonshëm dhe nuk ket shumë gjatë kemi par ekipet më dhasi si Real ku diun çat domon në Barcelonë bën që vjen në moment të cilët lëshojnë vjen në moment të cilët bien qoftë Tirana qoftë Partizani mendoj domethënë që të dyja do kanë mendjen e derbit dhe s'do mendojnë për momentin për skuadrat respektive s'do mendojnë as për Laçin që është mbrapa dhe as për Teutën që kanë nesër tjetër thjesht normalisht ne kemi normalisht ndjehem më të mall që ky derbi do zhvillohet që më stafa sikurse edhe Aloni dhe do jetë në sytë e televizionit më të madh botërore që do vinin do kishin mundësi të transmetonin live ndeshjen dhe do jetë mbi shikueshmëria mbi 10,000 tifozë dhe nuk është pak për një derbi ku qyteti gjithë do ndikojë edhe goxhat dhe rezultatet dhe ajo që kanë presionin që kanë nga tifozët të dy ekipet pasi dinë që ekipet domon si tifozët janë shumë fanatikë që janë shumë problematik. Dhe kanë goxha domun. Por derbi në fundit ndan në mënyrë paqësorë. Dhe kjo do thotë domethënë që shpresojmë që edhe ky derbi të ndahet. Shpresojmë fitoj futbolli. Jeton ju lutem dua një përgjigje të sa më të shkurtër pasi këtu do ta mbyllim këtë emision, një rezultat pozitiv ndaj Tiranës, mendoni se do ta ndihmoj të utën për të dalë nga kompleksi psikologjik ku ndodhet? Apo do ta shohim si pikë shpëtimi dhe pastaj do të vazhdojmë. Nuk është, e shohim një si 6 pikë diferencë me duhet të parë në ndeshja e fierit. Duhet të parë në ndeshja e fierit, duhet të parë në ndeshja e fierit, por gjithsesi të shohim të paktën merr këto pikë që duhet i marr. Dhe më pas gjendja fizike, gjendja, ku diun, morale apo ajo që përgatitet që bën trajnimet, shikohet më pas. Por që s'e bën duhet të marr, të rimarr veten pas këtyre humbjeve të paktën të marr një pikë. Ka dhe një avantazh tjetër të Uta, pasi nga përballja me Tiranën, pra pas përfundimit të Teshës të Utë e Tirana, pret flamurtarin. Një skuadër pa objektiva, pra është një mundësi e artë për të Utën. Falem, mënat, ne në fillim të kampionat, sa pasam që asni edhe ekipet që janë pa objektiva nuk rësë të dëllëshën për. Gjithësi, fiton zakonisht skuadrë që ka më shumë motiv. Fiton, po kemi parë dhe shpat, kemi parë dhe rastë që jo gjithë më fiton. Edhe mund dikoj në këtë i vjeshe, i euforia. Shkon me euforia dhe unë basë. Titet për mobilizim. Okej. Okay. Është tjetër gjë. Po mund ndikoj edhe mund ndikoj pasi flamurtar, fal flamurtar është objektiva dhe kemi mund të marrim pikë do mundim ta fitojmë. Mund ndikoj edhe këtë vjet sepse mund ta kalojmë momentin e vështirë Teuta në një rast fitore me Tiranën fjala vjen. Është si është unë mendoj se është detyrim. Është detyrim rradh par për këtë Teut që nuk e meriton të jetë në këtë pozitë të renditjes. Për emrin që ka, jo për lojën dhe individit. Për emrin dhe gjithashtu ka ardhur momenti që ata të bëjnë lojë të bukur dhe të fitojnë për tifozërin, për qytetin. Dhe për ta mbyllur me mendimin e Leonidas, Leonida, një mundësi e mirë për të kaluar momentin e vështirë. Pa, ka ardhur momenti që Teuta të reagoj, sikur se tha dhe Joni, skuadra këtë përballje ka detyrim fitoren, por edhe një rezultat pozitiv unë do konsideroja një barazim, një pikë e mundshme ndaj Tiranës do të ishte shumë e favorshme për skuadrën e Teutës, sepse duke marrë parasysh kemi edhe dy ndeshje me kundërshtarë tan direkte siç është Apolonia dhe Elbasani. Dhe Elbasani, të cilët mund t'ju marrim pikë dhe të mbajnë në Nikodovana, janë një plus për skuadrën e Teutës, pra deri diku le të themi skuadra është disi e ngrohtë për vetë faktin sepse dy përballet i ka të dyja në shtëpinë saj. Pak më favorizuar ndaj Levan. E para, e dyta qendron se shkurtimisht Leonida Tutem, po shkurtimisht po. Ti më ndërpret më dhe pastaj fillojmë debatin prapë. Jo nuk është debat, thjesht u rikujtova se jemi në fund të emisionit. Në rregull. Dhe e dyta është që ne jemi Teuta më saktë është 3 pikë përpara Apolonisë. Jo vetëm Teuta kanë ndeshje të vështira, por java pra faza e katërt e kampionatit shqiptar të futbollit ka dhe Apolonin dhe Elbasanin, të cilat do përballen po me kundërshtarët që do lër Teuta, domethënë. Kështu që ne jemi 3 pikë përpara, dy ndeshjet me kundërshtarë direkt i kemi brenda në shtëpi dhe kemi mundësi më të shumta për të mos rrezikuar në kategoria përballë dy ekipeve siç është që janë edhe më të ekspozuara se Teuta, si Fieri dhe Elbasani. Atëherë këtu jemi në fund të këtij emisioni. Të nderuar televizionistë, kemi diskutuar në mbrëmjen e sotme për javën e 26 të Superligës, ku sigurisht jemi ndalur më gjatë
tek situata që po kalon Teuta, sidomos mbas rezultateve të fundit që ka marrë kjo skuadër. Kemi bërë dhe një prognozë të shkurtër lidhur me të ardhmen e kësaj skuadre në këtë kampionat. Unë falenderoj të ftuarit e mbrëmjes së sotme, Jeton Rexhmatin, Jonian Hoxhën dhe Leonida Musain, me cilët ndam mendime në këtë emision. Dhe bashk ju rikujtoj të ndërruar të shikues dhe do të takohemi në emisionet e ardhme dhe atëherë natën e mirë.